Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot kam një temë që ka ndezur rrjetet sociale dhe që ka krijuar shumë diskutime mes fansave të serialit Osmani. Bëhet fjalë për një thashë temë që po përhapet me shpejtësi. A do e zvendësoj Kivan Shtatlituk rolin e Ohranit në sezonin e 7? Dhe çfarë do të thotë kjo për vazhdimin e serialit? Siç e dini, seriali Osmani është një nga serialet më historike më të ndjekura në Turqi dhe në shumë vende të tjera, përfshirë edhe Shqipërinë. Pas përfundimit të sezonit të 6, fansat kanë mbetur në pritje për të parë se çfarë do të ndodhë në sezonin e ri. Por papritur, në rrjetet sociale filluan të përhapen zera që një nga aktorët më të njohur në Turqi, Kivan Shtatlituk, do të hyjë në serial për të luajtur rolin e Ohranit. Por si u përhap lajmi dhe çfarë dihet deri tani? Thashë themi nisi nga një llogari jo zyrtare, ku u tha se Kivan është parë në setin e xhirimeve të serialit Osmani dhe menjëherë, pas kësaj, shumë media online e morën këtë si një lajm të konfirmuar pa ndonjë burim zyrtar. Por e vërteta është kjo. Kivan ka vizituar setin, por nuk ka pasur asnjë deklaratë zyrtare as nga ai dhe as nga producenti i serialit Mehmet Bozhak dhe as nga aktori aktual që luan Orhanin, Emre Bey. Kush është Emre Bey dhe pse fansat e duan atë? Për ata që ndoshta nuk e din, Emre Bey është një aktor i ri dhe shumë i dashur nga publiku. Ai luan rolin e Ohranit që nga episodi i 131 dhe është shfaqur në shumë skena epike emocionale. Fansat e kanë pritur me shumë dashuri dhe gjatë sezonit të 6 ai ka pasur një rritje të madhe në popularitet. Për shumë njerëz, Emre është tashmë fytyra e Ohranit dhe për këtë arsye, ideja që ai të zvendësohet nga një tjetër aktor, sado i famshëm të jetë, ka shkaktuar pak kënaqësi. Po Kivan Shtatlituk, a është realisht zgjedhja e duhur? Tani le ta pranojmë. Kivan është një aktor i jashtëzakonshëm, e njohim nga seriale si Dashuria e ndaluar, Hyzej Güney dhe së fundmi Familja. Ai është karizmatik, i talentuar dhe ka një pranimi të fortë në ekran. Por, a është ai zgjidhja e duhur për të luajtur Orhanin? Mos harrojmë që Orhani është një figurë historike, biri i Osmanit dhe pasardhës i perandoris. Ndryshimi i aktorit do të kërkonte një justifikim shumë të fortë në skenar. Reagimet e fansave, çfarë po thuhet në rrjetet sociale? Në Reddit dhe forma të ndryshme, fansat kanë ndarë opinionet e tyre. Një pjesë e madhe e tyre thonë se ky është vetëm një thashë them pa baza. Disa të tjerë janë të shqetësuar se ndryshimi i aktorit do të dëmtojë vazhdësinë e karakterit. Ja një koment nga një fans. Nuk ka sens të ndryshojnë Orhanin tani që publiku më në fund e ka pranuar dhe është lidhur me Emre. A është kjo një strategji për rritje audience? Tani lind pyetja tjetër. Mos ndoshta ky thashë them është një strategji marketingu për të mbajtur interesin e lartë në prag të sezonit të ri. Mundësia ekziston. Nuk është hera e parë që një serial përhap zera për ndryshime të mëdha, thjesht për të mbajtur publikun në tension. Kjo ndihmon që të rritet kurioziteti dhe që më shumë njerëz të kthehen për të parë sezonin e ri. A do të ndodhë realisht ky ndryshim? Personalisht, nuk besoj se Kivan do ta marrë këtë rol. Ai ka projekte të tjera, ka imazhin e një protagonisti të pavarur dhe më shumë përshtatet me seriale moderne apo role me profile të ndryshëm. Dhe ndonse ai është një aktor i madh, nuk ka asnjë sens logjik që ta marrë rolin e dikujt që tashmë është ndërtuar nga Emre Bey. Nëse producentët do të donin ta përfshinin Kivan, me shumë mundësi do të krijonin një karakter krejtësisht të ri për të, ndoshta një armik i Osmanëve ose një figurë politike historike. Pra pas skenat e serialit, ajo që shumë njerëz nuk e dinë është se sezoni 6 ka pasur një atmosferë jo të zakonshme në prapaskenë. Sipas burimeve jo zyrtare, ka pasur debate mes produksionit dhe disa aktorëve për mënyrën se si po zhvillohet historia e Ohranit. Disa skenaristë madje kanë sugjeruar që Ohran të ketë një linjë më të fortë emocionale dhe një pranim më të madhe në ekran, për të përgatitur publikun për një tranzicion të mundshëm drejt epokës së re. Nëse kjo është e vërtetë, mund të jetë një shenjë që producentët po testojnë reagimin e publikut para se të bëjnë ndryshime të mëdha dhe kjo na sjell tek Kivan.
Si do të ndikonte prania e Kivanç në audiencë dhe popularitet? Është fakt, çdo projekt ku merr pjesë Kivanç Statlituk ka pritje të menjëhershme audiencë. Prania e tij do të sillte vëmendjen e shumë shikuesve që ndoshta nuk ndjekin zakonisht seriale historike, por që janë fansat e tij personalisht. Do të ishte një lëvizje shumë strategjike nga ana e producentëve për të kapur edhe segmentin e audiencës që zakonisht preferon dramën moderne dhe romancat urbane. Por çfarë thot vetë aktori për rolet historike? Në një intervistë që ai dha disa muaj më parë për një revistë turke, Kivanç tha se është shumë selektiv për rolet që pranon dhe se do të pranojë një rol historik vetëm nëse është i thellë, sfidues dhe i shkruar me kujdes. Ai përmendi gjithashtu se është lodhur pak nga rolet romantike dhe se po kërkon një personazh me ndikim të fortë moral dhe emocional, dhe një rol si një prijës, ushtarak apo figurë me mision përputhet pikërisht me tematikën e serialit historik Osmani. Shumë fansa besojnë se sezoni 7 mund të jetë sezoni fundit i Osmanit si figurë kryesore, dhe që historia do të kalojë drejt tek Orhani, i cili në histori reale është themeluesi i perandorisë osmane si shteti mirëfill. Ky do të ishte një kalim i madh dhe është i zakonshëm në seriale dhe shumë sezone. Aktori protagonist largohet ose merr një rol më të vogël dhe del në pak breziri. Nëse ndodh kjo, atëherë nuk është e çuditshme që producentët të kërkojnë një figurë të madhe si Kivanç për të mbështetur këtë kalim. Si mund të reagojnë fansat shqiptar nëse ndryshon Orhani? Të dashur ndjekës, unë e di që shumë prej jush jeni të lidhur emocionalisht me personazhin e Orhanit dhe me Emre Bey. Nëse ai largohet, nuk është thjesht një aktor më pak, është një lidhje emocionale që ndërpritet. Shumë herë në seriale të tilla, ndërrimi i aktorit për një rol të njëjtë ka shkaktuar pakënaqësi. Për shembull tek seriali Ertugrul, kur ndryshuan disa aktorë anësor, pati kritika të shumta, prandaj producentët duhet të jenë shumë të kujdesshëm. Sipas disa burimeve pranë produksionit, sezonin e ri do ta shohim me më shumë më tepër politik, intriga me sultanëve dhe tensione të brendshme në udhëheqje. Një rol për Kivanç mund të jetë pikërisht aty, si një udhëheqës i fuqishëm që vjen nga jashtë dhe përplas interesat me Orhanin. Kjo është gjithçka që dim deri tani për këtë thashë them që po ndes rrjetet. A mendoni se Kivanç duhet të hyjë në serial? A jeni dakord të ndryshohet aktori Orhanit? Apo mendoni se kjo është thjesht një mënyrë për të rritur vëmendjen para sezonit të ri? Lërni mendimin tuaj në komente dhe nëse doni më shumë video të tilla për aktorët, seriale dhe prapaskenat më të nxehta, mos harroni të abonoheni në këtë serial dhe të shtypni zilën e njoftimeve.